Kryeministri i Maqedonisë Veriot Zoran Zaev së bashku me Kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe me Presidentin Serb Aleksandar Vučić arritën marrëveshje për të shoqëruarin Schengen i vogël. Liderët nga Ballkani mohojnë se bëhet fjalë për Jugosllavi të re, duke thënë se krijojnë një Ballkan për shekullin 21. Serbia, multietnička Severna Makedonia, Serbia, Maqedonia dhe Shqipëria kanë iniciativë me të cilën i ftojnë 6 vendet e tjera të aderojnë. Ballkani ndryshohet në vend më të mirë për jetesë, duke u bërë faktor i rëndësishëm për të gjithë kontinentin evropian. Plani aksionar parashikon që të punohet non-stop në kufit, të ketë lëvizje me letërnjoftim në për rajon, korsit e shpejta për kamionet me qëllim që të arrijet qarkullim më i shpejt i kapitalit dhe mallrave. Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se ky plan nuk është për krijimin e Jugosllavisë së re, por se vendet e rajonit i realizojnë kërkesat e Bashkimit Evropian, por kësaj here e bëjnë këtë me vet iniciativë. Kur të sjellim kujdestari për inspektorët në kufijtë dhe qarkullim më të shpejt të kamioneve, do të kursejmë rreth 229 milion euro. Deri në fund të këtij viti, qytetarët e Serbisë dhe Shqipërisë do të mund të hyjnë dhe të dalin me letërnjoftim. Bëm një punë të madhe, por shumë njerëz nuk e kuptojnë atë. Zoti Rama është nën presion. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, në stilin e tij të njohur me atlete Adidas, ishte në ohër. Ai theksoi se të gjitha vendet e rajonit duhet të jenë pjesë e kësaj iniciative. Përfshirë edhe Serbinë, edhe Bosnjën e Hercegovinën, të cilat nuk e njohin Kosovën, nuk do të thot asë se Shqipëria ka ndryshuar qëndrim ndaj Serbisë lidhur me njohjen e Kosovës, asë se unë kam ndryshuar mendimin tim që publikisht e kam thënë në vizitën time të parë në Beograd se Serbia duhet njohë Kosovën. Por në ndërkohë të çelej plotësisht kufiri për të katër lirinë e lëvizjes së Bashkimit Evropian. Liria e lëvizjes njerëzve, liria e lëvizjes mallrave, liria e lëvizjes kapitaleve dhe liria e lëvizjes shërbimeve. Unë besoj mini Schengen, nuk e di kush e gjeti këtë fjalën mini. Të paktën mua personalisht kjo mini nuk më konvenon. Se duke qenë 198 cm, si jam djerë kur pjesën në një mini. Ashtu si kunder, nëse duham të quajmë, ashtu si që është WB Schengen, Western Balkan Schengen, që do thotë se të gjithë qytetarët, jo vetëm ata të Bashkimit Evropian, por dhe ata të këti rajoni, kanë të drejtë lëvizin lirisht të gjithë rajonin. Ku duan, kur duan, pa pasur pengesat absurde që kanë sot. Pengesat cilat... Iniciativa për Schengenin e vogël hasi në kritika në rajon, veçanërisht të një pjesë e biznesmenëve, por edhe nga disa politikanë. Mbrëmu prononcua dhe prezidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili refuzoi ftesën për në ohër me arsyetim se Kosova nuk dëshiron zëvendësime të këtilla për Bashkimin Evropian. Следната средба на лидерите за мал Шенген е закажана за 21 декември во Драч во Албанија, која ќе биде присутен и Джозе Борел, кој што пак е наследник на високата представничка од Европската Унија, Федерика Могерини. 21 во Охрид, Јовица Пауновски.